Andaluzi basketbolu të Europa, e nga të deshën basketbolistike në nësë të tretë që dhe si kanë prishtin. Si kanë prishtin nga pa që të lepë të mëse, dhe ka pëtiri në ekipe të nukë në së të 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 Mirëmbrëma dhe përshëndetje të ndëruar shikues, mirë se erdhët në Minatorin të Mitrovicës, ku për pak çaste do të fillojë klasikja e basketbollit kosovar ndërmjet Treçës dhe Sigan Prishtinës. Dy skuadrat të flasarë të kohën me styre, sjellin emocionet janë zakonshme dhe e gjithë vëmendja sonte do të jetë pikërisht në këtë palestër, ku do të zhvillohet derbi ndërmjet dy skuadrave më të trofeshme të basketbollit kosovar. Është këndeshje e mbetur të ndëruar shikues e Qiros 6 në Art Motion Superligën e basketbollit kosovar. Nuk do të ketë shikues pasi vazhdon të muaj Trepça denim për shkak të ngjarjeve pas duelit me Ponte Prizreni. Ka mbetur vetëm një pallavaçim që ta kaloi atë denim, ndërkohë situata aktuale në renditjen tabelare është kjo: Trepça pas 7 ndeshjeve të zhvilluara ka 5 fitore e 2 humbje. Prishtina në pozitën e 6 në tabelë, 7 ndeshje, 4 fitore e 3 humbje. Pashët startuese të ndërrua shikues janë këto për Trepçën: Cockfield, Blackshear, Hajrisi, Hot e Zekiqi. Ndërkohë për Prishtinën do startojnë në Palokaj, Berg, Janjeva dhe dy basketbolistët e rritë kësaj skuadre, Lejson Zeqiri e Jetmir Zeqiri. Në 8 ndeshjet e fundit në këtë palestër, fitore ka rritur skuadra e Sigal Prishtinës, ndërrua shikues, fitoria e fundit e Trepçës në folenë saj është arritur saksisht me 4 mars të vitit 2017 me rezultat 84-83. Trajneri skuadrës Mitrovicas është Ljubomir Minçev, ndërkohë i Sigal Prishtinës Ante Nazor. Nuk është në përbërje të skuadrës krye qyteta se përforcimi i fundit qendra Biram Fajej, cili
nuk ishte në roster për ndeshjen e Giros së Gjashtë, kështu që luaj patos sot skuadra e Sigal Prishtinës. Për pak çaste do të fillojë përballja. Edicionin e kaluar këto dy skuadra janë takuar 4 herë, njëherë ka fituar Trepça, 3 herë të tjera Sigal Prishtina. Sigurisht që do të sjell spektakël kjo përballje, si gjithmonë e theksuam edhe më herët kur janë takuar këto dy skuadra. Gjyqtar të këtij takimi janë Xhelal Mumini, Daud Mehmeti, Gent Zvitaku, starton Balla Vaçimi me aksionin e parë të kryeqytetasve. Palokaj. Përballti është Amir Hot. Ja, deportim atje nga Bërk, se ne nuk shënon dhe jala piket e para të realizuara nga skuadra Mysofire, 0-2 rezultati. Amir Hot. Blackshear. Cockfield, bukur pason për Blackshear, i muluar nga dyretar kundërshtar. Kemi fall të shkaktuar. Formë mjaftë mirë është Teirus Raymond Cockfield Junior. Rivonja topin e lojnë nga Amin Hot. Zekiqi për Drilon Ajrizin. Gabuar Driloni, lojëti me komb, topi i takon Sigal Prishtinës. Ishte Bërk afër ti. Jan Palokaj. Shkot deri në fot, nuk realizohet fare kërcimi atje nga Cockfield. Ku në zonë një shpejt i Trepçës, Drilon Ajrizi e barazon rezultatin në 2-2. Ishka e barabar në këtë start të përbaljes. Nëntim nga distanca. Në të rriti që të shënon të Jetmir Zeqiri. E fokusuar Ante Nazar. Se e topin e lojnë nga Jan Palokaj. Berg. Se tonë bashkëtojtar të lirë. E gjenë Jan Jeve, një shkurë të ishte Mohamed Ali Jan Jeva, mirë po i dhëmanë shumë ishte Zeqire dhe ja pikët të realizohen nga Mohamed Ali Jan Jeva, të parat janë pikët e Jan Jevës. 2-4 rezultati. Amin Hot për Samir Zekiqin. Hajnizi. Dueliti me Palokajn. Blackshear, mjaf mirë atje. Kryon Apsir dhe arin që të realizoj. Barazohet që nishë rezultati 4-4 tani. Palokaj. Tentimi Jan Palokaj nga distanca, shënon 3 pikësh, 7-4 për Mysafirët. Cockfield. Samir Zekiqi, sërish Cockfield, fauli është i Berg. Pati vilim të edicionit të përkryer skuadra e Trepçës, më pas erdhen në dy humbje resht nga bashkimi, e më pas edhe nga Golden Eagle ylli. Cockfield. Ajrizi. Drillon Ajrizi. Imbuluar mjaft mirë atje. Nga numri 37, Jetmir Zeqiri. Vazhdo aksioni Mitrovicasve që skaton. Në pasi skaduan edhe sekundat. Aksionin i për Mysafirët, cilët kanë avantazh prej 3 pike. Golli shkaktuar nga Amin Hot, isha ndari i Ibrit nga Rozhaja.
Jan Palokaj. Palokaj. Besimi i sakt për numrin 37 Jetmir Zeçiri, në cilë shënon 9-4 rezultati në të mirë të skuadrës Misafire. Amin Hot. Aj Rize. Bulekshir për Hot. Samir Zekiçi, deltimi i tij për 3 pikë dhe shënon 9-7 rezultati për Sinkal Prishtinën. Vetëm 2 pikë vërsi për Mysafirët. Berg, pasimin e thellësi për Janjevën, Palokaj. Vetëri hapësirën për Gjuajtje. Jan Palokaj provon nga distanca, nuk realizon. Kemi fol të shkaktuar me gjas në lejson Zeçirin. Katër lojtarë të Sigal Prishtinës kanë realizuar pikë të ndëruar shikues. Deri me tani 3 të Trepqës. Topi do të rikthehet në lojë nga Jan Palokaj, i cili erdhi në Kosovë pas eksperiencës në kampionatin kroat dhe në ABA League. Barkin mbulluan mjaft mirë nga Cockfield e Blackshear. Mirë po, topi do të vazhdoj të jetë në duart e lojtarëve të Sigal Prishtinës. Berg, të ndimi ti, i pasak ma gjojtje mërë topin, drilla në Erizi. Aso maksa aksionin Hajrizi, Amin Hot. Cockfield. Samir Zekiçi. Edhe një tentimi ti për treshe i pasak Zajrove. Mbetët 9-7 për Sigal Prishtinën. Ka mbetur dhe 5 minuta 41 sekonda lojë në qerekun e parë. Shon Berg për Jetmir Zeçiri, cili e kthen topin tek Berg. E këj fundit e finalizat me 2 pikësh aksionin, 11-7 rezultati në të mirë të Sigal Prishtinës. Cockfield. Shkon deri në fond, mirë po, vedosi që pasur për Samir Zekiçi, drejlo në Ajrizi, 3 pikësh realizon, 11-10 rezultati, vetëm plus 1 për Mysafirët. Do është dhe Meriton Ismaili, shohem, kemi fal të shkaktuar në lejson Zeçirin nga Samir Zekiçi. Është personalja e parë sonte për Samirin. Lejson Zeçiri, lojtari i pari Sigal Prishtinës që gjitë në këtë pozit. Gjatë minutës Samir Zekiçi. Hot. Cockfield. Hajrize, për balë ti është Jan Palokaj. Cockfield. Dimi ti për 2 pikë, nuk realizon, lu për top. Shojnë, kemi fol të shkaktuar. Topi do të vazhdoj të jetë në pronsine Mitrovicasve. Dhe do të rikthehet në lojë nga Amin Hot. Hajrizi. Amin Hot për treshe, gjua nuk realizon, por
është ndalur në mënyrë të palejueshme nga Meriton Ismaili. Tre gjuajtje të lira do t'i ketë në dispozicion Amin Hot. Isak në tentimin e parë për të barazuar rezultatin në 11 me 11. Edhe erën e dytë realizon dhe kjo është përsia e pare skuadrës Mitrovica se në këto balavaçim të ndëruar shikues. Isak në tre tentime të Amin Hot. 13 me 11 rezultati plus 2 për Trepçën. Mendoj Don Poloshka është larguar Meriton Ismaili. Burk. Zeqiri për Lejson Zeqirin. Don Poloshka janë pa lokaj, kongre në syre. Don Poloshka dhe do për 3 pik, nuk realizon. Luft për tope që i takon skuadrës së Trepçës, varë. Luft është duke zhvilluar të ndëruar shikues. Poloshka. Aksionin i Sigal Prishtinës. Zeqiri, blokada e Blackshire. Topi i takon ekipit të Trepçës. Loja është i kuadruar Wendell Mitchell tek Sigal Prishtina. Shkoj për pushuar pak sa Burke. Amin Hot. Amin Hot, Cockfield i lirë, tërësisht në omër 3 pikë dhe shënon. 16 me 11 rezultati në të mirë të Mitrovicasve. 4-3 në gjuajtje për 3-shë janë vendosit. Jetë mirë Zeqiri, pasak me gjuajtje. Dërime në rizime njerë pasoj për Amin Hot, Samir Zekici. Amin Hot. Cockfield. Një Cockfield, Samir Zekici. Uvanë par 2 pik, mendime në tabele, sarin që të shënojnë që farë seri e mire. Pikve të shënuar nga skuadra e Trepçës, 18 me 11 rezultati. Don Poloshka, blokada e Amin Hotit. Samir Zekici për 3, edhe njerë realizon. 21 me 11 rezultati, plus 10 për Trepçën të ndëruar shikues. Pati fillimit shumë të mirë, skuadra e Sigal Prishtinës, më pas gjithçka shkojnë të mirë të vendosve. Dhe ja, 2 minuta 24 sekonda, sa ka mbetë në lojnë në qeregun e parë. Trepça ka e përsi prej 21 me 11. Lojtari ma efikasi skuadrës vendës është Samir Zekici me 11 pik dhe lojtari parë që realizon pik dyshifrore me këta balavaçim. Pas piki ka shënuar Drillon Ajrizi nga 3, Cockfield dhe Amin Hot. Kjede tjera Blackshear në onën tjetër, tek Sigal Prishtina. Lojtari më efikas është Burke me 4 pik. 3 i ka shënuar Jan Palokaj, nga 2 Jan Jeva e Jetmir Zeqiri. Vetëm një 3 pik është shënuar nga krye qytetasit nga 6 tentime. Ndërko, skuadra e Trepçës i ka zhënuar 5 dreshen nga 6 herë sa ka tentuar, pra efikasitet i lartë i Trepçës në gjuetje nga distanca. Kjo praktikisht është duke bërë dalimin deri me tani në këto balavaçim, pra
pas krijimit të përsisë skuadrës Treçës mund të themi që faktori kryesor është efikasiteti në gjuajtje për 3 pikë shënon Lejson Zeqiri 21-13 Adjiu për Samir Zekiqin Umërtopi Samiri Don Polosh ka fauli është i kapitenit Mitrovicas Valdrin Adjiu Sapo u inkuadrua në loj Adjiu me njerë shkaktoj ndryrje të palihueshme Don Polosh ka i sakt në tentimin e parë nga vjetë gjuhetje vëtë lira. I ka e parë e ti në këtë balavacim. Edhe herën e dytë qëllon. Dyer i sakt, Doni. 21-15. Kordon për Kokfeldt. Amin Hoth Ka bojnë vërës e topi i takon Sigal Prishtinës Soliri i Mustafir vë uhiqet nga Don Poloshka Jetmir Zeqiri Zeqiri E qeni të njërë Don Poloshkan Jan Palokaj Në të si pasimi Qfar kombinime Shto sakta në mjetë jetë njërit dhe Lejsonit 21-17 Samir Zekiqi Tentimi ty Pas sakta është sajrove Katër tentime, 2-3 pikësha nga Samir Zekiqi. Vetëm plus 4 për skuadrën e Trepqës. Seri prej 6-0 e Sigal Prishtinës. Lojtek Trepqa është inkuadruar Anes Gashi. Don Poloshka Palokaj Don Poloshka për 3 pik shënon 5 pik të donit vetëm plus 1 për Trepqën sëri prej 9-0 e Sigal Prishtinës ndërua shikos nga 11 sa ishte e përsia e dzetarve tani është vetëm plus 1 E gjitha falë performancës Don Poloshkës i cili ka realizuar në këto periud 5 pik 2 gjuajtje të lira dhe një 3 pikësh Ka gjiu në vjene gjuajtjeve të lira Pika e pare ti sonte 22-20 rezultati 40 sekunde 70% ka mbetur loj në 10 minutin e partë të balavacimit. Njëzër e treme, njëzët. Pikët e para të shënuara nga kapiteni Valdrin Hadjiu. Palokaj. Jan Palokaj. Vullua të sinë ka drejnë në Ajrizi, gjuajtje pasak të janit. Hadjiu, Ajrizi. Qastët e fundit të qeregu në parë. Luf për top. Drejnë në Ajrizi. E pasë në qëfar mënyrë gjuajtje duke mos arritur që të realizoj pasë 10 minutave lojë. Trepqa 23, Sigal Prishtina 20.
lojtari më produktiv i skuadrës vendase të ndëruar shikues është Samir Zekiqi me 8 pikë dhe jo 11 si thashë më herët. Ndërko 5 pikë i ka realizuar Trilon Ajrizin nga 3 Cockfield e hot 2 të tjera Valtrin Haxhiu. Në anën tjetër tek Sigal Prishtina dhe më efikazet janë bërë ke Jetmir Zeqiri fakt prapa Don Poloshkës që ka realizuar 5 pikë, bërë ke Jetmir Zeqiri ka nga 4. An Paloka i ka realizuar 3 nga 2 të tjera i kanë shtuar Jan Jeva e Lejson Zeqiri. Theksojmë njerë që startin e duelit të padit e jash zakon shumë skuadra e Sigal Prishtinës, më pas gjithë qka shkoj në të mirë të vendasve të cilët kryuan e përsi deri në 10 pik favor falë performansës Poloshkës që realizoj 5 pik resht. Sigal Prishtina e ngushtoj e përsi në vetëm një pik më pas dy gjuhet e vinira të sakta për Haqir bërë që rezultati final pas Qereku të parë ishte kjo që është pra 23-20 vendasit të takin aksionin e parë të Qereku të dytë. Startor këtu 10 minutë që i dyti balavacimit, Cockfield. Ajrize. Haxhiu. Dalë në mënyrë të bali joshme nga Jan Palokaj. Personalja e pare ti. Dydy është nga kjo pozit kapiteni Valdrin Haxhiu. 3-3 tani, 100% i sakt. 24-20 rezultati. 4-4. Vjet gjuajtjeve të lira, Haxhiu. Plus 5 për Mitrovicasit. 25-20. Voloshka. Tani Mitchell provon për 3, nuk realizon. Lejson Zeqiri, Gjan Palokaj. Pasimi për Jetmir Zeqiri, Don Poloshka, edhe një treshe e ti. 8 pikë gjithsejt nga Doni. 25-23 rezultati. Padishim aktualisht më i miri në parket Don Poloshka dhe e padha atje veprimin mjaft të mirë të Gordon i cili realizon. Që pikët e para të Gordon në Palokaj për 3 provon topi i takon skuadrës vendase. Tre treshe të shënuara nga Sigal Prishtina të ndëruar shikues. Dy prej tyre i ka realizuar Don Poloshka. Më efikasi aktualisht e kësë skuadra e Sigal Prishtina dhe Doni u ngrit nga banka e rezervave. Por mos lën skuadrën që të ketë disavantazh pas asaj serie të mirë që pati skuadra e Trepçës. Mitchell, nërë topin Haxhiu, pasimin e thësi për Gordon, i cilë me gullitje e përfundon atë kundë shumë të shpejtë skuadrës të Trepçës, 29-23. Burke, jashtë zakonshëm, jashtë mirë atje, veproje, 6 pikë të di, 29-25 rezultati. Amin Hot. Ajdizi provon për 3 pik, nuk realizon i vëmërshën 3 kohët, Amin Hot e merë topin. Gashi për Haxhiun.
pasimi për Amin Hotin, cilë është imbuluar. Aftë mirë, janë të kombrojtur Mysafirët në këto qasje të ndërora shikues. Ne përshojmë këto pasim në thellësi për Gordon. Cilë arriti që me ngulitje ta përfundoj aksionin e ekipit Mitrovicas. Aksion i ri i Sigal Prishtinës. Don Poloshka. Muhamet Ali Janjeva. Poloshka. Michel. Sta shumë kohë për aksionin e skuadrës Mysafire. Huqor. Një fall të shkaktuar me gjasë në Gordon nga Lejson Zeqiri. Kërguar nga loja, Mitchell është rikthyer në parket. Janë pa lokaj. Hajrize. Personalet të shkaktuar nga Jan Paloka, i cili me njerë ngriti dorën duke e pranuar me shumë sportivitet faullin e shkaktuar. Gjio për Anes Gashin. Amin Hot. Amin Hot, insistor atje. Shkon në dyre në fund mirë, për pare itur që të realizohë aksionin në anën tjetër. Palokaj, Janjeva. Jan Palokaj për tre gjuani pasakt. Duke të duarte Amin Hot. Ajrize. E tipi ti për tre pikë, shënon drilën Ajrize. Të pikë të driloni, treshja e dytë në këta balavacem. Ato në personale, Valdrin Haqiu në Mohamed Ali Janjevan. Të pikë, tre kërcime, një asistim nga drilon Ajrize. Dhe pik të kë skuadra e trepë që si ka dhe Samir Zekici. Mark Junior. Don Poloshka, edhe një treshe e Don Poloshkës. Fantastikur sonte e të ndëruar shikues. Njëmbë 10 pik nga Don Poloshka. 32-28. Lojtari i parë me pikë dy shifrore tek Sigal Prishtina është Doni. Tentim për treshën anën tjetër. Topin e duar të Janjevës. Bërk. Tentim e ti shënon me kampin personal. Oli është shkaktuar nga Blackshear. 5 minuta e 34 sekunda. Deri në mbyllje të pjesës së parë, çfarë performancën nga Don Poloshka të ndëruar shikues. 11 pikë të realizuar nga ky lojtar, 3 treshe nga 4 tentime. Që në fakt i bie që ka shënuar 3 nga 4 treshet e realizuara nga skuadra e Sigal Prishtinës. Nërko një treshe më shumë ka realizuar Trepqa, e cila e pjoj e përsin dheri në 10 pik val efikasitetit të lartë në gjyëtin nga Disalë, sa për një kuadrimi e Poloshkës në loj e bëri balansën në këtë statistik të lojës.
good screen. In the corner of the screen. In a shooting area. Attack and get in for goal. Post, right? Yes. Check who goes to help you. I got you, like you just did. Okay. You can switch. Reagimi i trajnerit Minçev në Gordonin. E pa të dhe aksionin para prak të ndrua shikot, shumë pasivisht e i pa vëmendshëm, nuk të ndoj fare që të mbulonte, dikon nga bashkë nga lojtarët kundërshtarë në fakt, jo shumë aktiv në komunikimin me bashkë lojtarët ishte Gordon dhe kjo ishte arsia që e qërtoj Ljubomir Minçev. Në vjene gjojtjeve të lira është Dejshan Bark, i cili nuk arriti që të shënoj. Aksioni fundit 2 pik të realizuara pikërisht nga Burke. 32 me 30 rezultati plus 2 për Vendosit. Blackshear. Amin Hot. O, deri në fund, Bokur, krijon hapësirë, arrin që të shënoj. 5 pik të ti, 34 me 30 rezultati. Don Poloshka. Setimi ti për treshe, huqja e parë e Don Poloshkës. Muhammed Ali Janjeva shkakton gabim personal në Drilon Hajrizin. 4 minuta, 48 sekunda. Deri tek fundi pjesës së parë. 8 piki ka realizuar Drilon Hajrizi. 1-1 për 2 pik, 3-2 për treshe. Është tira e parë që do të gjindët në vjene gjuajtjeve të lira. Është rikthyer në lojë Mitchell, shtarguar Burke. E pasakt në tentimin e parë Drilon Hajrizi. Erën e dytë shënon. 9 pik të Drilonit është më produktivi tek Zetarët tani. Ju vjen prapa Sami Zekiçin me 8 të shënuara. Janjeva. Mitchell provon për treshe, shënon. Edhe para të Mitchellit në ndeshje. 35 me 33. Arisi, bolli është shkaktuar nga Lejson Zeqiri. Sar të qeriku të parë, Prishtina pati e përcin deri në 5 pik të ndërua shikos më pas, gjithë shka shkoj mirë në favorin e skuadrës vendase, cila krijoi e përcin deri në 10 pik dhe më pas, skuadra e Sigal Prishtina pati e curi të mirë të lojës falë Don Poloshkës. 37 me 33 plus 4 për Vendosit. Vazhdimisht tani është në ndjekje të rezultatit. Sigal Prishtina. Palokaj. Ndimi i Mitchell për 3, i pasak të mërë topin Blackshear. Amin Hot në organizim të sulmi të ri të Trepqës, Hajrizi. Shua nuk shënon, lojëm një në mbrojtjen nga Janjeva, Palokaj. Shumë i shpejt, një Jan Palokaj, e nëzirë të njërë tërësisht Michelin, i cili shënon pikën e ti të 5. 37-35 në të mirë të Trepqës. Janjeva, Lejson Zeqiri është blokuar nga Samir Zekiçi. Janjeva
A bukur pason për Lejson, Zeqirin i cili e menjanon bulimin e Samir Zekicit. Okay, e barazua rezultatin në 37-37. Rivaliteti është zakonshëm në këto finish të pjesës së parë nga të dyja skuadrat të ndëruar shikues. Theksojmë një herë që në çerekun e parë skuadra e Sigal Prishtinës krijoi hapësirë deri në 5 pikë. O pas Trepça pati e curi të mirë të pikëve të realizuara, krijoi avantazh deri në plus 10 dhe ja tani kur ka mbetur 3 minuta e 9 sekonda deri në mbyllje të pjesës së parë. Rezultati është i barabartë, 37-37. Antari më efikas tek Trepça është Drilon Ajrizi me 11 pikë, 3 kërcime, 1 asistim. Samir Zekici ka shtuar 8 pikë, 1 kërcim, 1 asistim e 1 blokadë. Në anën tjetër tek Sigal Prishtina u ngrit nga banka Don Polloshka për të bërë lojtari më efikas i skuadrës me 11 pikë. Dytyr nga via Gjuelio de Lira është Doni pas-3 në tendimin nga distanca. Pra 3 treshe i ka realizuar Polloshka nga 5 gjithsejt që i ka shenuar Sigal Prishtina. Amin Hot, aksioniri i Trepçës. Kokfeld, Samir Zekici shkëputët, tenton për tre, nuk qëllon, lufton atje, Blackshear, mirë po, e ka shkelur vijen. Palokaj, tenton për Loshka, asaj radhe, nuk qëllon për tre. Dhe të kuotën e 11 pikve të realizuara. Asimi jashtë zakonshëm, çfarë asistimin nga Amin Hot. Me ngulitje përfundon aksionin Blackshear. 39-37 në të mirë të Trepçës. Michel, asimi gabuar nga Jetmir Zeqiri, shpejt del për para Cockfield. Një seri prej 4-0 e skuadrës Trepçës. 41-37 rezultate, 2 minuta e 15 sekonda ka mbetur loj në këto pjesë të parë. Por 3 pikë Sigal Prishtina, 16-5, por 2 pikë 19-10 nga Lia e Gjuelio de Lira, 5-2. Në anën tjetër Trepça për treshe, 11-5 për dyshe, 11-8 nga via Gjuajtjeve dhe Lira, 11-10. Pra vetëm një Gjuajtje dhe Lira ka në umbur Mitrovicasit. 18 kërcime, 10 asistime i kam bërë lojtarët dhe Trepçës deri më tani, ndërkohë 13 kërcime, 11 asistime ata të Sigal Prishtinës. Aksion eri i Sigal Prishtinas, topi do të rikthej në lojnë nga Don Polloshka, lojtari më efikas tek skuadra Mysafire. Berg Junior për Don Polloshkan. Palokaj, simi i gabuar, aksioneri i vandas dhe Kokfeld. Kokfeld shkot deri në fund, shënon. 7 pikë të Kokfeld Junior. 43
me 37 sëri prej 6-0 e Trepçës. Berg, kombinimin e Hajrizit. Vjetmir Zeqiri. Sekundat e rezervuara për aksionin e Mysafirve. Rikthehet në loj, Meriton Ismaili, largohet Don Poloshka. Tamqo Trepça nuk arritur fitore këto palestre ndaj rivales së përjetshme Sigal Prishtina që nga vitit 2017 që nga juvit deri më sot në 8 përballje sa janë zhvilluar nominatori në fitore kanë arritur krye qytetasit. Amin Hot sakt pason për Cockfield. Cockfield është penguar, është dalur në mënyrë të palijueshme nga Burke, e cili shkaktoi personalen e dytë. 64 sekonda deri tek fundi i pjesës së parë. Ndrym tek Trepça, po ashtu tek Sigal Prishtina largohet atje Blackshear në loj rikthehet Gordon, kërkua po ashtu edhe Burke tek Sigal Prishtina në vend të ti është Mitchell. Pasme 37 rezultati qastet e fundit të pjesës së parë. Palokaj është ndalur në mënyrë të palijueshme nga Amin Hot. Foli dytë i tij. Palokaj për Jetmir Zeqirin. Jan Palokaj. Në mbrojtje të regohet Drilon Hajrizi. Palokaj. Dënda, nuk shënon. Në topi i takon skuadrës bëndëse. Mbrojtje shumë e mire Trepçës. Shtira dytë. Brenda një periudhe shumë të shkurtër që janë duke i detyruar kundërshtarët që të mos zhuaj në kohë për atë që të skadojnë sekundat për aksionin e tyre. Amin Hot. Hajrizi. Cockfield. Cockfield provon dhe shënon. 11 pikë të Cockfield atë saka dhe Hajrizi. Jemi krejtësisht në qastët e fundit të pjesës së parë të ndëruar shikues. Jetmir Zeqiri falojë mirë në mbrojtje nga Cockfield. Pasi i pas Zekiqin nxitohet atje Cockfield. Sikur që tjetë vetëm 70% atë kam mbetur deri tek fundi i pjesës së parë. Aloka i të në të quaj, për fundon, pjesa e partë të ndërua shikus, 47 me 37 të mirë të skuadrës vëndëse. Cockfield e Hajrizi ishin më produktivet pas pjesës e parë me nga 11 pikë të realizuara. Shteti shënoj edhe Samir Zekiqin anën tjetër. Në pjesën e parë të Prishtina u dalua Don Poloska i vetmi që realizoi pikë të shifruar gjithsej 11. Prej tyre 3-3 nga 5 tentime, 8 pikë shënoi edhe Burke e 5 të tjera Mitchell. Të ndërua shikues, shkoj me disa minuta pauzë për të rikthyer më pas dhe për të përcjellur pjesën e dytë të klasikës së basketbolit kosovar Trepça Sigal Prishtina.